saksisht këtu është veni ku ka qenë post blok e ushtri sërbe, e ku tash të dënumnin e kom po para datës 20 prill. Çdo 20 prill, kur e përshkon këtë rrugë që të shpije për në Butovs të Prishtinës, Artan Krasniqi thot se i kthehen për jetimet e të mërshme të asaj date të vitit 1999. E kom po që një njëri po ka përcen, ka kërsit kalash i urdzu njëri. Kure me besh synit, e kom po se këtu të unë u konë veç i denumi sët, s'ka pas tjero shtarë, tjerët ju konë të shtërim që t'livad. E kom ka për dush, kom fillu me tërhjek në drejtim shtugave, edhe dy shtarë aty që ju konë ofër, e kanë kap ma kanë qitë në shpinë, që për mu si kur na me ta qitë një objekt pa përbalushëm. Por 25 vjet pas ngjarjes, Krasniqi nga po i njëjti vend shprehet i lehtësuar e me bindjen se drejtësia e kërkuar u arrit, kur gjykata i shqiptoi të premtën Dushko Arsiqit 13 vjet burgim. Shpresoj që të gjitha viktimat që kanë përjetuar diçka të dënohen kryesit e veprave penale. Sepse me të vërtet i kanë lënë njerëzit me plak të pashërueshme. I kanë lënë një gjendje shumë trom psikike e fizike. Siç edhe vet kam pasuja tash e sa vite. Përveç për keq trajtimin ndaj Krasniqit, gjykata themelore e Prishtinës e ka gjetur fajtor Arsiqin edhe për dëbimin me dhunë të civilëve shqiptar dhe pjesëmarrjen në vrasjen e Ibrahim Shalës. Sepse derisa viktima ka qenë duke hecur, e ka gjujtur me pushkë automatike dhe pasi që e kanë goditur e kanë urdhëruar të dëmturin Artan Krasniqi në atë kohë 15 vjeçar, që trupin e viktimës Ibrahim Shala ta mbajtë ta bartë në shpinë. Gjykata e ka elaboruar shkurt vendimin para se t'ua dorëzoi palëve akt gjykimin e plot. Kurse Dragan Qiqi i drejtohet në gjuhën shqipe, duke i thënë: "Ka përdorur kë terrorist?" aludon në viktimën e Ibrahim Shalës. Dhe shko tregoi u terroristëve të tjerë. Se me çfarë kam ju gjetë? Edhe juve. Me vendimin nuk është pajtuar mbrojtja e Arsiqit. Me çdo akt gjykim, ata bindin opinionin se nuk janë në gjendje të zhvillojnë një gjykim të drejtë. Ky është rasti më i dukshëm në mesin e rasteve të ngjashme, ku krimet e luftës gjykohen pa asnjë provë dhe ku ka një lidhje të dukshme me mosmarrveshjet pronësore që i kanë paraprirë. Gjatë këti procesi gjyqësor që nisi në fund të 2022-s, janë bajtur 11 seanca e janë dëgjuar më shumë se 13 dëshmitar. Dushko Arsiq ishte arrestuar në dhjetor të 2021-s në pikalimin kufitar në Jarinj.